Në një intervist tjetër, unë kam thënë që LSI ose Partia e Lirisë rezikon që të shpërbëhet ose mos ekzistoj më pas zgjedhjeve të 2025-ës. Pa ditur që do ndodhte kjo gjë, por kisha kuptuar që njerëzit kishin filluar ta lini Lirmetën. Ai po përpiqej të bënte një lloj rigrupimi. Me heqjen e asaj pjese të njerëzve dhe mbështetësve të Monika Kryemadhit si kryetare, natyrisht që iku dhe një pjesë e ish LSI-s, okay. Kështu që partia filloi të shpërbëhej në një farë mënyrë. Politikisht e shohim pak më vonë, qëndrojmë pak tek arrestimi. Sepse, me sa duket një ditë më parë, përveç faktit që u arrestua ish president, ish kryeministre e tjerë e tjerë, ajo që shkaktoi më shumë hilaritet, debat, reagime, ka qenë dhe mënyra se si u prangos zoti Meta. Ka diçka të tepruar në të gjitha të që pam tek Kresa Kamzës, Denis? Po ta shohësh me syrin e gjysmës së gotës plotës e bosh, ka diçka të tepruar. Po ta shohësh në kontekst më të gjerë, se ne nuk e dim se çfarë dialogu ka patur në ato kushte. Unë jam i sigurt që grupi që është marrë... Që është ikën vështrimi atëre? Jo, mendoj që është brenda kontekstit e gjitha. Edhe pse nuk e di realisht kontekstin, mendoj që nuk kishin shkuar dhe në mënyrë absolute, nuk besoj që një grup i strukturuar dhe i mësuar pra për të tilla operacionet shkoi dhe të bëjë një gaf që të shkoi të hapi derën dhe të nxjerrë me një herë ish presidentin e Republikës ose një zyrtar të lartë nga makina me dhunë sikur ka të bëjë me Osama Bin Laden. Natyrisht aty ka patur një dialog i cili duhet të qenë sfidues. Kjo është e gjitha një përfytyrim, por mendoj që logjika është kjo, se nuk mund të ndodhi ajo që ka ndodhur pa patur një shkak. Dhe shkaku është refuzimi me një bashkëshoqërim ndoshta edhe për çmues, për ata që kanë shkuar të ekzekutojnë një vendim gjykate. Pra kush jeni ju, çfarë jeni ju njerëz me kapuç banditë Edi Ramës? Pra nëse i thua grupit i cili të thotë që ju lutem do vini me ne sepse kemi një urdhër gjykatës për t'ju shoqëruar në komisariat ose në drejtoritë policisë ose në prokurori apo ku di gjet diku tjetër në një institucion ligj zbatues dhe tjetri të refuzon, ne sot do merreshim me lajmin se si Ilir Meta, më falni për shprehjen, zbythi një grup të operacionales. Dhe ky ishte Ilir Meta, ky ishte Ilir Meta i forti që nuk do të di për asgjë. Dhe kjo natyrisht do na çonte në një, si më thënë, në një analizë tjetër ku shteti bie në këmbët e Ilir Metës. Pra këtu kemi të bëjmë tani me dinjitetin e shtetit. Një njeri i cili nga pikpamja politike s'ka lënë kusur pa i thënë prokurorisë posaçme Spakut dhe kreut saj Altin Dumani, pa limit, në ekstreme fare. Duhet i shtronin tapetin e kuq që ta merrnin për ta shoqëruar në drejtorinë e policisë apo në komisariat? I kanë thënë ke një urdhër, i ka sfiduar, kanë ushtruar proporcionalisht atë që duhet bëjnë, pra e kanë shoqëruar me forcë. Kur një njeri refuzon që të vijë, automatikisht do bëjnë atë që bën. E para, e dyta. Kini parasysh që në perceptimin publik, sfida ndaj ligjit ka ardhur më shumë nga peshqit e mëdhej. Pra nga njerëz si Ilir Meta, Sali Berisha, ndoshta Edi Rama, nesër apo ku dëgjon ministri XY, ish ministri XY, se tani s'dua të ndaloj të emrat. Pra këta janë njerëzit që i kanë vënë poshtë ligjin. Pra ligji është i barabartë për ne të tjerët, për këta jo. Atëherë ky ishte një tregues, një shembull publik që ligji është i barabartë për të gjithë. Nëse kapet një njeri i rëndomt, se ky është një krim i rëndomt, ai është në rastin konkret ai është ish presidenti i Republikës, po akuzat i ka njësoj si një shtetas tjetër që ka bërë këto krime. Po. Pra korrupsion e tjerë, tjerë, tjerë. Përveç arrestimit, mënyra se si... Më falë, edhe diçka, nuk do doja që të shikoja ish presidentin tim në ato kushte, se është normale, as nuk është një qef i madh. Por, më falë, ta them dhe këtë, po të ishte pak më i matur, po me sa duket është trëmbur nga ajo që është surprizuar nga ajo që i ka ndodhur aty, dhe ka bërë atë reagim instinktiv të refuzimit. Po të kishte dalë si zotëri nga makina, ishte thënë atyre, më falë, ku duhet shkoj? Mirë, se kjo, sepse faktë, si pas zotit Prenqi, që ishte këtu në një bised, si pas ti ka thënë që a i tha që policët nuk janë prezentuar. Tani, nuk kanë zjerë asë detektivin e policisë. To janë gjitha spekulime. Unë nuk, e kemi në një provë tjilë?
Unë nuk e marr për sipër ta them se nuk e kam. Unë jam i sigurt që ata e kanë regjistruar. I zotit Hoxha, ministrit i cili ka thënë që zbatuam ligjin në proporcion me atë sepse ka refuzuar pra, apo jo. Gjithsesi, marrim dakord, kjo vetëm për të parë do të ketë një kallëzim, sikurse Bruna unë mendoj që kemi rënë si më thënë në grepin e procedurës. Ne duhet merrem me akuzat. Akuzat janë thelbi i kësaj gjëje. Nuk ka rëndësi a u shoqërua Ilir Meta si. U arrestua Ilir Meta. Më falë, po Ilir Meta që shoqëroi Sali Berishën në vitin 2001, kur ishte kryeministër, në të njëjtën formë, sigurisht një rrëmbim. Po kjo është harruar, se unë s'e kam harruar. Pra, kam aq vite profesion, sa që nuk e ai ka qenë një gjendje terrori. Kjo video besoj është një do qëndroj gjatë në historinë e Shqipërisë. Po, mënyra se si u arrestua Ilir Meta, ish president, ish kryeminist, ish ministër, zonë ministri etj. Le të jetë shembull që nuk ka rëndësi se kush je edhe sa lekë, kush ke ligjin. Po, u arrestua tani është e vendos drejtësia se çfarë do ndodh me Ilir Metën. U shkel Ilir Meta, digniteti Ilir Metës një ditë më parë, u diskreditua Ilir Meta, po të kemi parasysh se çfarë ka përfaqësuar Ilir Meta në këto 34 vite. Ilir Meta ka shkelur vetë Ilir Meta ka shkelur vetë dinjitetin e vetë. Nuk është ky kulmi apo fillimi i shkeljes dinjitetit Ilir Metas. Ilir Meta ka shkelur dinjitetin e vetë kur ka bërë pakt me Sali Berishën, cilin, sa po e përmënda pak më pare, ka arrestuar, të cilit i ka kujtuar aferat e të birit. Dhe njëkohësisht Berisha s'ka lënë gjë pa i thënë Ilir Metas, që je trafikanti më i madh që ka Shqipëria, njëri që ke organizuar vrasje, e tjerë, tjerë. Pastaj Ilir Meta lë këtë dhe bën koalicionin e qelpsirave me Edi Ramën, për cilin çfarë nuk ka thënë ose çfarë s'kishte thënë, dhe pastaj u fshi një ditë dhe vetëm për pushtet buzqeshën kundër Sali Berishës. Pra, ky ka qenë Ilir Meta. Pra, ky është digniteti i Ilir Metës. Se unë vetëm dignitet nuk shoh këtu. Kjo është një fliqësirë e gatuar në kuzhinën e politikës shqiptare në mënyrën më të shëmtuar. Në mënyrën më të keqe të mundshme një ditë më parë? Jo, thjesht mori atë që takonte nga pikpamja publike. Keni vënë re rrjetin social juve? Mund të bëni edhe një sondazh si televizion dhe do të kuptoni se çfarë pritshmërisht ka pas publiku në raport me këtë gjë. Mua më rezulton që ka pas. Kjo është subjektive, kjo është thjesht çështë perceptimi. Do tani bota që i ka sondazhet nuk i ka kot. Unë nuk po them ta shkruajmë vetë sondazhin si kemi qef. Unë po them bëni një sondim publik, është i dukshëm. Sondim publik është dhe kjo që ju thash. Ilir Meta sot është më i vetmuar se kurrë. As njerëzit e partisë vet nuk janë aty. As nuk shkuan aty. Shkuan. Ka qenë zoti Blushi. Po 2-3 kokra pra. 2-3 kokra. I biri një ditë më parë. Po i numërojmë gishta pra. I bëjmë dot 10. Hajde ti bëjmë 10. Mi thuaj 10 emra dhe ti bëj 10. E kanë mbrojtur nëpër studio televizive. Ah, mirë. Ato pastaj është histori tjetër. Dalemi pak tek akuzat. Aty jemi ke mercenarët. Dalemi pak tani tek akuzat. Okay. Sipas avokatëve që kemi zhvilluar këto ditë biseda Denis, këto janë akuzat më të rënda që mund t'i vishë një funksionari më të lartë. Që do të thotë dhe kam përshtypjen se do jeti vetëm. Ilir Meta ka një betejë të gjatë me drejtësinë shqiptare.